بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلي وسلم على اشرف الانبياء والمرسلين وبعد Melena Lot do të vazhdoj që të flas rreth pikave që filluam që folëm ligjëratën e kaluame, për sa i përket xhenimit, disa rregulla dhe dobi që ndalidhen me xhenimin. Ne folëm për disa ligjëratën e kaluame për një 5 pika. Melena Lot tash do të fillojmë që të flasim për disa çëra që ndalidhen me xhenimin, edhe është mirë besimtarit i dijen. Pika e rrodha që do të foli është dija e Allahut e plot për banorët e xhenetit dhe banorët e xhenimit dhe shkrimi i tyre në lohin mahfudh, do thot në plakën e ruajtur mirë. Qëfar do thot kjo? Ka nërë disa hadithe, pejgamberi sallallahu alajhi wasallam dhe numri i tyre nuk është i vogël, numri i tyre është i madh, ku pejgamberi Allahut e ka cekë që banorët e xhenetit janë caktum dhe banorët e xhenimit janë caktum. Tash se cili prej nesh kure dëgjon këtë hadith ose në përgjithsi këto hadithe, ndalët dhe thot atëre ne po pse po falmë, pse po punojmë. Pasi qenë kam banorët e xhenetit përcaktum dhe banorët e xhenimit përcaktum, atëherë bami për braktismi punën edhe për presmi. Si t'jemi prej xhenetlive, do t'him xhenet. Si t'jemi prej xhenetlive, do shkëm xhenet. Ta shohim me lena Allah se qëfar kuptimi kanë këto hadithe dhe si i kanë trajtu le mëtë të hadithe. Për ameni sara Allah sallam në një prej haditheve thot që Allah zë gjele krijoj xhenetin dhe krijoj xhenimin dhe përse cilën prej tyre krijoj banor. Me një ditë qëtër erdi një njeri si që thot Ibni Husein, thot erdi një bur të këpër Ameri Allot, i tha jara qërë Allah, tha a dihen banor të gjenetit dhe banor të gjenimit, tha po, atër i tha po përse po punojmë, për Ameri Allot tha, kullun ja amelulima kulli kale, au ju sire lehu, gjdo njeri punon si pas asaj që është kriju, dhe si pas, apo si pas asaj që i është lecu ati. Do thotë se cili punon si pas rrugës që është përcaktu për te. Dhe ajo rrugë do t'i lecuot ati me len e Allot asë më gjelë. E pyëtë në menin radiolano dhe i thamë, për ajetin ku Allot thotë, wa idh akha dhe rabbu kemi mbeni Adem, min dhuhurihim dhurrijetehum wa eshetehum alenfusim, e lestu bi rabikum. Allot thotë që kur zoti ytë mori nga bi nga Ademi a.s. i nxerri do thot nga kurrizi i tij bijtë e Ademit. Pasardhësit e tyre do thot, pasardhësit e Ademit, edhe i bëri të gjithë ata që dëshmojnë kundër vetës. Edhe Allahu ju tha atyre, a dëshmoni ju që unë jam Zoti yt? Kalu bela shahidna. Tha po, ose than po, ne dëshmojmë që ti je Zoti ynë, ente kulli jo me në kiamet e inna kunan hadha, gafirin që ditën e kiametit, mos thoni që ne nuk e kemi ditë këtë. E pyetën Omerin, edhe i thanë qëfar kuptimi ka kjo ajet, Omeri tha, e kam dëgju për Amerin Allot, kur e pyetit dykush, prej të praneshme për këtë ajet, për Amerin Allot tha që Allot e kryoj Ademin, e pastaj e fërkoj belin e ti me dorën e gjatht, edhe dolen pasarësit e ti, dhe tha Allah Zogjel, që këta janë banorët e xhenetit dhe këta do të punojnë me punët e banorëve xhenetit, edhe pastaj e fërkoi belin e Ademit alayhiselam me dorën e majt, ose e fërkoi belin e Ademit edhe dolën pasardhësit e tij, dhe tha Allah Zogjel që këta janë krijuar për xhenem dhe do të punojnë me veprat e banorëve të xhenemit. E i tha një i pranishëm, tha ja Rasulullah, po atëre pse ne po punojmë? Pse atëre ne të mundohemi për xhenetet edhe të ikim do thot xhenimit? Tha pejgamberi sasem, Allah Zogjel atë që e krijoi për xhenet do ta përdore me vepra banorëve xhenetit deri sa ai ndroje jetë, edhe pastaj ato vepra që i ban do qenë vepra banorëve xhenetit të Allahut Zogjel, edhe kështu Allah do ta futet në xhenem. Kurse ai i cili është krijuar për xhenem, Allah Zogjel do ta përdore, sa ai do të bëjë vepra banorëve xhenimit deri në fund të jetës së tij. Do të punojë me ato vepra banorëve xhenimit, edhe në fund Allah do ta fute në xhenemin e tij. Këto hadithe dhe shumë hadithe tjera që kanë ardhur, disa që do t'i shohim më vonë, ata që e kanë pyetur pejgamberin Allah ka qenë synimi i tyre po përse ne të punojmë, pasi që emrat që kanë përcaktuar fletushka që janë tharë, kalemi më nuk shkruan. Përcaktimi Allahut është i prerë, nuk ndryshon. Atëherë ne pse të punojmë për xhenet ose të ikim xhenemit? Normalisht ne
ne që e dimi atë, është që prej imanit besimit në kaderin Allah të zhugjel, është që besimi në kaderin neve në nëzit për mpun, e nuk në nëzit që ne të praktismi veprën. Ajo që ne e dimi prej imanit besimit, do thot, ose prej besimin në kader, është që neve Allah të zhugjel në ka urdhëruar që ne t'i morëm i shkacit. Ne i besojmë plotësisht saktimit Allah, dhe jemi të kënaqër me saktimin Allah, po ne nuk i dimi saktimit Allah. E ne duhet që të përpiqemi që të mundojmë të i marrim shkaqet, të cilët ne e dim që këto shkaqe janë të mira, shkaqet që neve Allahu Subhanehu ve Teala na ka përcaktuar se këto shkaqe që ja çojnë dikë për në xhenet. E jona mbetet që ne do thot të punojmë. Prandaj pejgamberi Allahut tha, kujdesu për atë që të bën dobi, do thot mundohu, përpiqu. Kujdesu për atë që të bën dobi, kërko ndihmën e Allahut dhe mos u ndal. Mos u lodh. Edhe tha pejgamberi Allahu Azza wa Jall, mos thuaj, po ta kisha bë kështu dhe kështu, do të kishte ndodhur kështu dhe kështu, sepse fjala sikur ta bëjë i ja hap derën shejtanit. E kur ja hap derën shejtanit, atëra është shumë lehtë që ai luje me ty. Thon dietart komentuesit e haditheve, në veçantë këtyre haditheve, thon që gjitha këto hadithe nuk aludojnë që besimtari duhet me e praktikë veprën. Se nëse ti e praktis veprën, atëre ti dështon. Nuk e ke kuptuar realitetin mirë imanit ose besimit në kader. Besimi në kader nuk qënë debelizëm. Besimi në kader nuk qënë që të praktiset vepra. Po besimi në kader e detyron punën, e detyron veprimtarin edhe marjën e shkaqeve. E nëse ti lexon këto, na nuk e dimi se kush është prej nesh prej banorve xhenetit. Dhe ashtë cili prej nesh është prej banorve xhenemit. Mirë për jona mbete që ne të mundohemi, përpiqemi ti marrë me gjitha ato shkaqe. E se cili që i është kriju vendi ti ku është kriju, ati do t'i letësohet ajo rrugë. Normalisht kjo rrugë është e gjatë. Ne nuk e dimi se ku do t'jetë përfundimi jonë. Ne e lusmi Allah që përfundimi jonë t'jetë i mirë. E prandaj ata që mundohen edhe shetë që janë rrugë që Allah e do. Ne shpresojmë që ati Allah t'ja kishte pas letësu këtë rrugë që është rrugë e gjenetit. Prandaj edhe të parë tonë kanë pas frikë, deri në fund. Deri momentin e fundit, ata nuk janë gëzuar sikur se ne, që të mendojmë që ne jemi të uzuar dhe pastaj ta praktisim veprën. Se shpesh dëgjon, jemi të uzuar, po uzimi kërkon shtim. Nëse ti nuk e shton uzimin, ai bie. Uzimi lidhet me çështjen e imanit. Ti uzohesh, Allahu ta ka mundsuar me po nurin, me po dritën, po, ama pastaj prej te kërkon veprë. Nëse ti ndalesh, mbetesh aty. Ti ke me shku pasi jo përpara. Allahu thot: "Au yataqaddam au yata'akhkhar." O shkon para, o shkon pas, nuk ka stagnimi një vend. E do thot, ti kur thu që i uzum, dush pa që tërmi morë shkacet, për me hes në atë rrug. E ati që Allah Zogjel ja lecon këtë rrug, ne shpresojmë që ati është lecur rruga për në gjenetin Allah. Ne nuk e dimi kaderi, ne kemi po njerëzi që kanë qenë me Islam 50 vite, 60 vite, në fund kanë tërhi kaderi, edhe kanë dyshu që sheti. Ka pos njerëzi që kemi po, që ka qenë gjunaqar, mëkatar, 50 vite alkoliqar, zinaqar, në fund a shpendu, ka ndërhi kaderi. E unë më thonë, kjo hadith, a shfrikësuës që të frikëson, besimtarin e frikëson, mi po kosh problemi këtu, thonë që kjo person ato vepra që i ka bo sy e faqe. Nuk i ka bo të thotë për Allah në zëvqeri, i ka bo për njëzit, i ka bo për famë, për nëmë, e kështu me radhë. Prandaj Allah zëvqeri ka ditë bencini e ti se shfar ko brenda. Ne nuk kam mundësi me pa Allah e di brendësinë e ti. E kështu që Allah s'u gjelë pastaj ja ka dhonë atë që e meriton. E këto hadithe nuk janë hadithe që neve në nxisin që ta praktismi veprën edhe ta presmi vendin ton ne ku e kemi, sepse ne nuk e dimi. Prandaj ka thonë pejgamberi Allah, se cili do të punoje për atë që është kriju, ose do t'i lecohet ati ajo rrug për të cilën është kriju. Prandaj unë më thonë se këto hadithe nuk aludojnë dembelizëm, edhe nuk aludojnë braktisjen e veprës, por kundrazi, këto aludojnë që muslimani duhet ti marrë shkaqet edhe të punojë me lenin Allahut, sepse realisht besimi në kaderin na detyron që të punojmë, se ne dimi gjithë që kaderin e mbështetim Allahut, plus asaj i marrim edhe sebepët. Hadithi që tërë i cili ka ardhë, është hadithi i njohur i Abdullah ibn Mesudi, që pejgamberi Allah thot çdo njeri formohet në mitrën e nënës së tij. Për 40 ditë ai është pik ose është si pikë e lëngshme. Pastaj 40 ditë qera do të qetë copës gjaku. Pastaj 40 ditë qera do të qetë copës mishi.
pas kësaj dërgohet meleku edhe i jep shpirt 120 dit. Embrioni pastaj e merr shpirtin. 80 ditë pastaj, pas 80 ditë fillon që të formohet. 120 ditë e merr shpirtin edhe thot me Amiri Allahu, thot që Allahu Zotxhel e urdhonon melekun që t'i shkruaj disa gjëra. T'i shkruaj 4 gjëra. I shkruan rrezikun e tij, i shkruan e xhelin sa do të jetojaj, veprat e tij dhe fatin e tij. A do të jetë i lumtur, a do të jetë i pikëlluar. Pyqja më shumë ti që parashtrohet në veçanti ato ose ata që nuk kanë mundësi të martohen, a kemi fatin e shkruajtur? Ne si musliman ne besojmë që çdo sen është i shkruajtur. Mirë po, ne nuk e dimi se ku është fati jon. Ti ndoshta ke me pa martu, i ke bërë disa vite, edhe mendon që me ty ka përfunduar çështja jo. Mos u mërzit. Allahu ka për ty ka përgatitur diçka tjetër. Ti nuk e di se cila është më e mira. Për këtë arsye ti nuk e di kaderin. Ti ndoshta mundosh pres ose dëshprosh edhe thu që më shkoj jeta, më shkoj rinia, më shkoj ku e di unë çka, jo. Nuk i dit, Allahu ta sakton vendita preja ditë e fillon jeta jote martësore ose jetë suksesi jo pavarësisht asaj. Nuk ka dorëzim. Kjo është bindja jon. I besojmë Allahut, caktimit Allahut, i mbështetim Allahut dhe i morëm shkaqjet deri në fund me lenë e Allahut azza wajel. Po ashtu pe amesa se më ia ditë çfarë thot. Allahu azza wajel krijoi Ademin, pastaj i mori krijesat nga shpinë e tij. Do thot krijesat Allahu azza wajel pasardhësit e Ademit i kanë nxjerrë nga shtëpi prej shpinës së tij. Tha këta janë ose këta janë për xhenet dhe nuk mërziten fare. Tha këta janë për xhenem dhe nuk mërziten fare. E i tha njëri ja Rasulullah, pa pasi qenë ka kështu atëre, ne pse po punojmë? Tha ne punojmë që të hecim si pas rrugës kaderit. A që ka përcaktu për neve Allahu azza wajel. Me hadith që të thotë për mësësëm. Allahu e mori një grusht edhe tha këta janë për xhenet me rahmetin tim. E mori një grusht qëtër, tha këta janë për xhenem me këta janë për xhenem edhe për atë nuk mërzitim. Ta është do njëri thotë për mirë. Si ka mundësi Allahu ashtu të bëjë padrejtësi? Ti marrë disa me fat. Kjo është bingo. Do thotë i merr, këta janë për xhenet, këta janë për xhenem, sipas logjikës tonë. E Allahu Zotë Gjellë, a ka mundësi kështu të veprojë? Jo, Allahu na ruaj. Gjitha këto hadithe që kanë ardhur aludon në dijenin e Allahut Zotë Gjellë. Edhe aludon në urtësinë e Allahut Zotë Gjellë. Allahu Zotë Gjellë e di të dukshmën edhe të padukshmën. Allahu Zotë Gjellë e di robën e tij. Dhe Allahu ata që i ka përcaktuar për xhenet e ka di që ata do të punojnë për xhenet. Dhe ata që i ka përcaktuar për xhenem e ka di që ata do të punojnë për xhenem. Ai keni po i ket 3-4 fëmijë. Secili fëmijë ka aftësitë e vetë. Veçanta të posaçme që dallohet njëri prej tjetrit. Ja jep një punë. Ti paraprakisht para se më dhon punën e di se njëri prej tyre ka me kry. I ditë i dytë deri diku i tretë. Diku parafërsisht i katërti s'ka mundësi me kry. Pse? Për shkak se ti e di vladin tan. Apo Allah e di krijesën e vet. Allah e di shumë mirë se kush ka për me punu për xhenet. Dhe sa ka mundësi ai me punu. Dhe ai i cili për xhenem ai do të mbetet ashtu. Allah askujt nuk i bën padrejtësi. Nuk është caktuar ajo me kaos ose nuk është caktuar ajo me fat. Ajo është caktuar me dijenin e plot në besimin në kader. Se besimin ka dhari ko kushtet e veta. Një prej kushteve është ti besojmë që Allahu është i plot dishëm. Allahu çdo se ne di. Nuk ka mundësi me rënë një fletë në tokë pa e ditë Allahu. Allahu e di çka ka ndodhur dhe Allahu e di se çka ndodh dhe Allahu e di se çka do ndodhe. Dhe Allahu e di se nëse nuk ka ndodhur, pse nuk ka ndodhur. Po sikur të ndodhte, çfarë do ndodhte Allahu gjithaj ti. Ne nuk e dimi, Allahu e di. E Allahu zot gjën këtë formë. Gjitha këto i ka bën me urtësinë e tij, jo me padrejtësinë e tij. Allahu nuk bën padrejtësi. Kur në caktimin e Allahut nuk ka padrejtësi. Caktimin e Allahut ka urtësi. Dhe Allahu xhel e di çdo gjë se çfarë do ndodhë dhe si është rrugë e tij. Për këtë arsye Allahu thot: "Hu Allahu alladhi la ilaha illa hu, alimul ghaibi wa shahada." Ai është Allahu që nuk i takon askujt adhurimi përveç atij, dhe Allahu është ai i cili e di njohësi të dukshmës dhe të padukshmës. Normalisht për ajo që ka ardhur që këta janë për xhenem dhe nuk mërziten për atë, unë e ceka do të thotë që ne si besimtar e dimi shumë mirë që ajetet që kanë ardhur, i kemi cekë edhe më herët që Allahu Zotë Gjellë e ka përmend Kur'an, se jo besimtar do të pendohen ditën e kiametit dhe ata do të kërkojnë kthim, dhe se kthimi i tyre është i rrënshëm. Ata pretendojnë që do të përmirësohen, po Allahu përgjigjëson. Dhe thotë ata edhe po të ishin kthy, do të kishin mbetë njëjtë. E Allahu Zotë Gjellë thotë: "Wa law ruddu la'adu lima nuhu anhu." Ata edhe po t'i kthenin pas,
ata njët kishin për me qinë. S'kishin për me ndryshuar. Pavarësisht pretendimeve të tyre, pavarësisht asaj që ata kanë për me thonë që ne do të punojmë, do të pendojmë, do të kthehemi, jo. E keni po, vjen dikush thot, e kam bën një gjuna, e kam bën një vepër, a ka pendim për mua? Ti i thu po tamam, thot nuk kthena. E shef prap dikur dëshprosh. Pse se ai person e shef që nuk është stabil. Edhe ai person nuk ka mundësi për me përmisu. Allah e di robin e vet. E di shumë mirë, prandaj Allah askujt nuk i bën padrejsi. Edhe atë kapje, atë grush që e merë Allah, Allah e merë sepse Allah gjykon si pas veprave të atyre që do t'i bëjnë në tarmën, sepse Allah është Allamul Gujub. Allah e di, kurse për gjenemlit, Allah e di që ata do të veprojnë vepra banorve gjenemit. Prandaj gjykon si pas veprave të atyre dhe Allah nuk e detyron që ata të jenë pa qëtër në gjenem ose në gjenet. Jo. Atë e detyrojnë vetëm se veprat e robit. E Allah gjikon me drejtësi. Edhe kështu Allah vendos që filoni që ka përgjenet dhe filoni që ka përgjenet sepse e di robin e ti se çfarë ai vepra. Kjo është pika e parë. Pika e dytë, a shihet gjenemi para ditës së kiametit. Pejgamberi Allah të sugjel e ka po gjenemin duke që njëtën e ti, e ka po Ibn Omeri, mirë po Ibn Omeri e ka po nëndër dhe po ashtu e ka po ose e shef i vdekur i porsat vendoset në varë. Normalisht i hapet ati një derë, e shef vendin e ti në gjenet, apo vendin e ti në gjenet. Kjo është jeta e berzakut ose jeta e pasdekjes. Përsa i përket, po mjes pejgamberit Allah që e ka po gjenimin, kemi full shpesh për haditheve që ka nërku e ka cek pejgamberi Allah, walladhi nefsi Muhammed bijedi, thot pasha atë që shpirti Muhammedit është në dorën e ti, leura ejtum mara ejt, po ta kishit po ju atë që unë e kam po, le dahejtum kalilen, wala bekejtum këthiren, do të qeshni pak, do të qani shumë. E kur e kanë pyet, i kanë thonë çfarë ke po, ja Rasulullah, e kam po gjenimin. Normalisht që disa thonin prej parve tanë që e kemi po gjenimin. I thonin si ka mundësi që ju e keni po gjenimin. Ata thoshin që ne kemi po gjenimin me sy. Mirë pa kemi po me syt e pejgamberit Allahut. Pejgamberi Allahut e ka po. Syt e ti janë më të besueshëm për mu dhe për ty se sa syt e mi dhe tu. Unë i besoj syve të ti dhe nuk i besoj syve të mi. Syve e mi kanë mundësi me gabu, pa syve e pejgamberit Allahut nuk gabojnë. Prandaj thonë që kemi po gjenimin shkaku i asaj që e ka përshkruajtur pejgamberi. Normalisht kanë dhënë shumë hadithe që pejgamberi Allahut e ka përshkruajtur disa pamje të gjenimit që i ka po. E ka po atë grua që dënohet për masën që e ka maltretuar në dunjë, nuk i ka dhënë ujë dhe pije dhe nuk e ka lënë që të hajë nga insektet e tokës. Dhe po ashtu pejgamberi sa më e ka pa që në xhenem do të ketë më shumë prej grave, ku e kanë pyetur pse ka thonë pejgamberi për shkak kufrit të tyre, mohimit të tyre, i tha një Rasulullah, po ato do thotë pse e mohojnë Allahun, ka thonë pejgamberi Allahu që, po ato i mohojnë mirësitë e burrit të tyre ose burrit të saj, se tan jetën burri i ban mirë dhe në fund thotë kurse ta kanë pa hajrin. E normalisht kjo është mohim. Allah subhanehu nuk e do mohimin e mirësisë. E shumë hadithe tjera që pejgamberi Allahu i ka cek, sidoqoftë me Sulejmove që debatohet është a e ka pa po pejgamberi Allahu me sy e rali gjenimin apo pejgamberi Allahu e ka pa po gjenimin me dijenin që e ka dhënë Allahu, me dijenin që nuk e ka pas, po Allahu ja ka mundsuar nëpërmjet dijenisë së tij ta kuptojë se si është gjenimi pastaj neve të na e përshkruaj. Thonë në mod, më saktë është që pejgamberi Allahu e ka pa po me sytë vet. Allahu ja ka larguar perdhën edhe e ka po gjenimin e Allahut e ka po me sytë e vetë. Ibn Omeri e ka po gjenimin nëndër. Ne dimi gjithë që sahabët kanë pas dëshirë, mi ja përmend ose mi ja tregu pejgamberi sasem ëndrën. Edhe ka komentu pejgamberi sasem, kër i ka po Ibn Omeri, ka lakmu. Ka thonë, o Ibn Omer, ka thonë, me pas po Allahut e ti ndo një kajrë, kishte me ta mundësu me pa dhe një ëndrë. E kishte me shku, mi ja kazu pejgamberi të Allahut e me përfitu për esoj diçka. Ka qenë i ri beqar edhe shpia ti ka qenë gjamia. A i ka ndej shumë gjami. Jo sigur se tonë që rrinë në për PlayStation, në për kafe, në për shisha. Allo në rujtë. Edhe, Ibn Omeri thot, kure tha, njëna për nëndëve tha e poshtë një ndërë, edhe kure ka po ndërë e ka po gjenimin. Ashtë adithi i gjotë, e ka po gjenimin, thot me lekë që i vinë, edhe kure ka po, ka thonë Allah më rujtë prej gjenimit, e kure ka taku një prej me lekëve, si shkardot në hadith, prej fjallëve, Ka thonë shumë burri mirë je, po si kur të faleshe ma shumë. Edhe pastaj kur zjotja të regon Hafsa gruja për mësësem, edhe i të regon pastaj për amet Allot. E kur ja komenton për amet Allot, thotë që Abdullah Ibn Omer është burri mirë, është gjeli mirë, po prej ti kërkohët të ashtu e namazin e natës, si kur të falë të namazin e natës. Ajo është falë, mirë po normalisht prej ti është kërku ma shumë.
e thuë që prej asaj dite mjë meri ma nuk e kalon namazin e natës, edhe kështu është dalu normalisht ditë kush është Abdullah ibn Umeri. Kurse përse i përket pamjes ati që vendoset në varë, ashtë do thotë e robi kër vendoset në varë, kemi folë të atë për ta dite shpesh, si rikujtim vendoset në varë, pastaj do gjënë në lanët që heci njëzve që shkojnë, a imbetet vetë. Vinë me letë e marim pyqe, pyqin, kush është këj burë, Gjenetlija thotë që kjo është Muhamedi. Edhe e pyesin pastaj edhe dëshmon për pamjen, janë dëshmon për Allahun azza wa jall, për imanin e tij dhe pastaj i thuhet atij shiko, ky është vendi yt në xhehenem. Allahu ta zaventsoi me një vend në xhenet. E kështu atij i treguhen dy vendet e tij. Ai shef edhe xhenetin edhe e shef xhenimin. Do thotë ja shef Allahu ja mundson. E kur e shef xhenimin ta kuptoi dhuntin e Allahut. Kur e shef xhenetin ta falenderoi Allahun para të të mira për sabrin që e ka bën dunjo. Se në shpesh ankojmi, s'po mundemi, ama shpërblimja shumë i madh me lejen e Allahut. Kurse hipokriti munafiki, normalisht ai ka për me thonë, nuk di do të përpamësim. Kan thonë njerëzit ashtu, edhe unë kam thonë, atëherë i thuhet atij la të rejt wala të lejt, as nuk ke po të mirë, do thot as nuk ke mësu, e as nuk ke lexu, as nuk ka interesu, po as nuk ke pasu. Se mos e pas dit, njerëzit kanë thonë që ashtu, të asë nuk e shku pas asaj. E pas taj mirët normalisht ai shkopi i hekurit, i bije mes kokës ati mes dysive, edhe ai bërtet që të bërtit mërë ti nuk e dëgjon asë kush qeter përvec se do thot e dëgjon gjithë në fakt përvec se njerëzve edhe gjinve. Gjinët edhe njerëzit nuk e dëgjon kurse gjithë tjert e dëgjon përndaj, kënë mi dëgjon shpesh, kur i kanë varros njerëzit kafsh, kur ka pas aty afër, janë trem kafshin nga njerë. E thua që ka qenë, thonë, që kanë qenë shkaku i dënimi që e përjeton. Në nuk e dëgjojmë, po kafshet e dëgjojmë këtë rast. Gjinte dhe njerëzit do thotë nuk e dëgjojmë në bartitmin e vdekurit. Allahu na rujt. Si pikë tjetër është që nuk dënon me zjarë përveç se Zoti i zjarit. Normalisht që Allah Zotë Gjellë dënon me zjarë, kurse neve nuk në atakon që dënojmë me zjarë. Argument për këtë është hadithi i pejgamberit. Ku pejgamberi Allahut siç e cek Hamzat el Eslemi thotë që pejgamberi Allahut më bëri udhëhec në një prej ekspeditave, edhe tha nëse e shef filonin djegeni me zjarr. Thotë unë e pranova urdhën, pasi që unë nisa u mkthej, tha ktheu. Dhe më tha, nëse e gjen filonin mbyteni dhe mos e djegni me zjarr, sepse nuk dënon me zjarr përveç se Zoti i zjarrit. Pashu me një ditë tjetër pejgamberi sem e pa një vendbanim milingonave që e kishin pas djeg dhe pyeti kush e ka djeg, tha i kanë djeg sahabët. Normalisht ne nuk kemi kujdes si djeg mi mbyshmi, e tha pejgamberi sem, tha nuk është dash që dënohen me zjarr, sepse me zjarr nuk dënon përveç se Zoti i zjarrit. Pika e nëntë që lidhet me temën tonë është që ata që do të nisen për xhenem më shumë të janë jo besimtarët, i dhujtarët jo besimtarët janë ata më shumë ti që do të hyjnë xhenem. Dhe për këtë kemi argument fjalën e Allahut ku thotë wama aktharu an-nasi walau harasta bimu'minin. Thotë Allah shumica e njerëzve sa do që dëshiron ti janë ose nuk janë besimtar. Shumica e njerëzve nuk janë besimtar. Do thotë që edhe a numri i tyre do të jetë më i madh në xhenemin e Allahut azza wa jall. E normalisht pasuesit e shejtanit janë shumë. E numri i banorëve të xhenemit do të jetë më shumë ti me lenë Allahut do të jetë prej i dhujtarëve jo besimtarëve. Do thotë nuk ka shumë musliman ose numri i musliman nuk është më i madh se sa numri i jo besimtarve. Edhe argument tjetër është ku thotë pejgamberi që më kanë prezantu, i kanë po umetet. Thotë kanë po pejgamber që me te ka pas një grup i vogël, prej 3 deri 9 veta. Ka pas pejgamber me 2 burra, ka pas pejgamber me 1, ka pas pejgamber i cili nuk ka qenë askush me vete. Ka qenë vetëm se ai. Ai ka qenë besimtar dhe ai do të hyjë në xhenet kurse qert kanë hyrë në xhenem. Pika tjetër është që besimtarët janë ata që hynë në xhenem, mirë po numri i tyre do të jetë shumë i vogël krahasim me jo besimtarët. Do thotë besimtarët qëllimi është ata që i besojnë Allahut, edhe nuk i përshkojnë ortak shirk, nuk i bëjnë do thotë shirk. Ata do të jetë do thotë më sporti në xhenem. Argument për këtë është hadithi i pamësesëm ku Allah e thret Ademin i thotë o Adem, thotë lebejk o sadejk, o Zot ty të përgjigjem, pas çdo përgjigjeve ty të përgjigjem, edhe o Zot ty të nënshtrohem me plot, me nënshtrim plot. Thot wa sa'dik, o Zot i gëzohem ose më gëzo pas çdo gëzimi. Wal khairu fi yadik, e mira e dunjës dhe ahiretit është në dorën tënde. E i thot, atëherë i thot Allahu xhel, nxjerri
ata që janë nisë prej xhenemit nxjerri prej tyre, i thot Ademi, thot sa është numri i tyre o Zot, thot nga 1999 janë për xhenem, një është për xhenet. Sahabët kur e dëgjuan më një herë u friksuan. Tha një Rasulullah, ai një, ai jemi na, një. I tha për mes sëm, tha i tha epshiru, përgëzohuni. Tha se për jexhusve dhe me xhusve do të jenë 1000, për juve do të jetë 1 që do të hyje në xhenem. Pastaj tha për mes sëm, e cekja hadithin pashat që shpirti më është në dorën e ti, shpresoj që ju të jeni 1/3 e banorëve xhenetit, prometin për mes sëm. Pastaj sahabët e falëndruan Allahun edhe bën tekbir, edhe pastaj tha pasha që shpirti im është në dorën e tij, shpresoj që të jeni ju gjysma e xhenetit. Pastaj tha pejgamberi sa sem e çeke edhe tha, tha që ju në krahasim me umetet e tjera që kanë qenë idhujtar, jeni si një fije e flokës së barë në lëkurën e një demi të zi. E keni po do thot demi i zi, bik i zi, këtë i zi është, një fije e bardhë. Atë këta e zeza është gjenem, ju jeni do të një fije e bardhë. Do thot që do të jeni pak me lenë Allah Gjell, ose tha për mes sëm, tha fije e zez në lëkurën e një demi të kush. Do thot që numri i tyre do të jetë pak. Omeri, thoshte radiolan, pse ka qeni përgëzuar me gjenet, thoshte po nëse thërret një thirs nga qielli dhe thot o ju njerëzi, kret keni për me hinë gjenet përveç një burri, tha unë e kam pas frikën që unë do të jem prej atyre që do të hinë gjenet. Omeri, i cili ka qenë i përgëzuar me xhenetin e Allahut azza wa jalla. Pika e 11 e radhës është dalja e besimtarëve prej zjarrit me xhenemin. Do thotë besimtarët nuk qëndrojnë për gjithmonë në xhenem. Besimtarët gjunaqar do të dalin prej xhenemit, do të dënohen, pastaj nxirren. Ata që mbeten janë idhujtarë, që kanë qenë jo besimtarë. Ka shumë hadithe kemi folur për këto më herë temat e mëshme. Thjesht vetë si rikujtim. Ka thonë ta mesesem do të dalë nga zjarri çdo njeri i cili thotë la ilaha illallah. Dhe në zemrën e ti ka mirësi sa pesha e një kokre elbi. Pastaj thot për mes asem, do të dalë nga zjarri i xhenemit ai që thot la ilaha illallah, dhe në zemrën e ti ka mirësi sa kokra e grurit, dhe do të dalë nga zjarri i xhenemit ai që thot la ilaha illallah, dhe në zemrën e ti ka mirësi sa një grims, sa një thërmi. Normalisht këta kur do dalin, dalin me ndërmjetësim. Ata që ndërmjetësojnë ditën e kiametit janë melekët, janë pejgamberët, janë besimtarët, edhe është Allahu Azza wa Jalla. Ndërmjetësojnë melekët, do të ndërmjetësojnë besimtarët, do thonë o Zot, ky ka qenë me ne, a shfal, ka gjëru, ka shku në haç, e njohin, edhe Allahu ju jep leje që të ndërmjetësohet. Ndërmjetëson pejgamberi Allahu Azza wa Jalla. Edhimi do të hadithet e ndërmjetësimit ku i thuaj ja Muhammed irfa, o Muhammed ngritë kokën, kul yusma, thuaj do të dëgjosh, do të dëgjosh fjala jote, sel tota. Kërko, do t'jepet, ndërmjetëso, se do t'pranohë ndërmjetësimi jëtë, edhe pejgamberi Allah ndërmjetëson. Po ashtu do thotë ndërmjetëson në fund, Allah Azza wa Jalla. E Allah Azza wa Jalla ndërmjetëson kur në fund? Thotë Allah Azza wa Jalla, si shka në hadithin e pejgamberit sa sem, thotë Allah ka ndërmjetësu me lekt, ka ndërmjetësu pejgamber, ka ndërmjetësu, do thotë besimtar, nuk ka mbetash përveç se Rahman Rahimin. A do të ndërmjetësoj. E Allah e merë një grus për zorë me gjenimit edhe i nxerr prej aty që nuk kanë punu veprat mira asnjëherë. Ata janë bosi çimiri, zjarmi i xhenemit i ka djeg, i ka bë çimir. Pastaj ata atyre do të jetet ujë, me një ujë ose do të futen ujë ose do të jetet ujë prej lumit që është lumi i jetës, edhe pastaj do thot ata ngrihen sikurse mbin fara nga toka që asaj toke i hedhet ujë. E keni po kur është toka, hedhet ujë pastaj mbin fara. Ashtu do të mbije edhe ky njeri, do të kthehe, do thot në atë formën që ka qenë, do thot formë që duhet që të jetë. E thonë unë më pse Allahu Azza wa Jalla do të ndërmjetësojë i fundit. Dhe shako lidhe ky hadith do thot që e ka cek për mes asem që nuk kanë vepruar asnjë vepër të mirë. Thuhet që ata që do të ndërmjetësojnë maharat me atë hadith që e ka cek për mes asem, që kush ka thënë la ilaha illallah. Dhe në zemrat i ka pas mirësi sa një kokër elbi apo gruri, do të ndërmjetësojnë ata, besimtarët, pejgamberët, melekët kështu më në fund. Allah do të ndërmjetësojë për ata që kanë pas veç iman. Po nuk kanë pas të mirë, shtesë, e kanë pas imanin. E këtë e le Allah për vete. Që ndërmjetësojnë shkaku i të mirave që i kanë pas. Mirë po në këtë rast, Allah ndërmjetëson i fundit për ata që kanë thjesht iman në zemrën e tyre.
E Allah për ta do të dërmisur dhe do t'i nxjerrë nga zjormi i xhenemit me lejnë Allahut. Normalisht ata që kanë qenë për besimtarve, atyre nuk ka gjek zjormi i xhenemit vendet ku kanë rënë sejdë, siç e ka thënë pejgamberi sa sem do të thotë zjormi i xhenemit e gjek birin Ademit përveç vendeve sejdës. Vendet e sejdës Allah Zotjeli i ka ndaluar, ja ka ndaluar zjormi i xhenemit që ti preke ato. Për këtë arsye sa më shumë sejdë edhe sa më shumë ibadet. Ata që do të dalin prej zjormit të xhenemit do t'i thuhet xhenemli. Ata që janë xhenem, pastaj pastron dhe dalin prej xhenemit, atyre ju thuhet do thot xhenemli. Thot pejgamberi sa sem, ata populli që del nga zjormi të xhenemit me ndërmjetësimin e pejgamberi sa sem dhe hyn xhenet, quhen xhenemli. Ose Allahu i ka quajtur të liruarit e Allahut, të liruarit e gjithë mëshirshmit. Thot pejgamberi sa sem, një hadith është i gjatë, thot mes tyre, mes dy syve të tyre do të shkruhet këta janë të liruarit e Allahut. E ata mirën edhe futen xhenet. E banorët e xhenetit kur do t'i shohin, kanë për me thonë që këta janë xhenemlit, e atyre do t'ju thotë Allahu, thotë jo, këto janë utaka ul jabbar. Këto janë të liruarit e plot fuqishmit e gjithë mëshirshmit. Do thotë Allahu Zuxhel, thotë që këta janë të liruarit e Allahu ta Zuxhel. Pika e 12 dhe fundit është rikujtimi i zjarrit me xhenemin. Normalisht që neve Allahu Zotjel në dunjë na ka sjell disa shembuj që ta kujtojmë xhenemin. Prej shembujve është zjarri i dunjës. Ne kemi zjarr në dunjë. Edhe ky zjarr që e shohim në dunjë na rikujton neve zjarrin e ahiretit. Me po normalisht që nuk është i njëjtë. E Allahu Zotjel thotë: "Nahnu ja'alnaha tadhkiratan." Ne kemi bërë kujtesë. Kujtim për ata që dëshirojnë që të kujtojnë, ta kujtojnë xhenemin të kujtojnë dhuntit e dunjos. Sidoqoft, Hasan el Basri thoshte Omeri kur e dheste zjarrin, kur e kafte zjarrin, u afronte afër dhe thonte: "O biri i Khatabit, a ke sabër me bën xhenem? Nuk po ke sabër me afru zjarrin këtu në dunjo, e sido që sabri jot në xhenem." Kurse el Ahnaf ibn Qais i afronte Fenerit natën edhe e vendonte gishtin e tij në fener, e gjekte kapak. Edhe kur e gjekte këni po, kuja ban, e baj ke his, thonte shio, shio, thonte, pas të i thonte vetë vetës, kusht ka qu me bo këtë gjuna këtë dit edhe këtë dit, kusht ka qu me bo këtë gjuna këtë dit edhe këtë dit, e në këtë formë ata ja kujtonin vetë zjarëmin e gjenimin, thot për amërës e sem. Thot zjarëmin që ju që e shifni, ashtë një pjesë nga 70 pjesët e zjarëmin e gjenimit. Do thot, ajo këtu shka ashtë, ashtë dhe thotë prej 70 pjesëve zjarëmi i xhenimit. I thanë ja Rasulullah, po edhe kjo mjafton, edhe ky zjarëmi si është në dunjo, me na gjek, edhe ky na shkatron krejt. E tha pejgamberi sa sem, tha ajo është më e nxehtë për 69 pjesë. Zjarëmi i xhenimit është më i nxehtë për 69 pjesë, secila pjesë është e nxehtë sikurse nxehtësia e saj, do thotë që është tejmase, është e nxehtë. Shembull tjetër kemi nxehtin e verës edhe ftohtin e madh gjatë dimrit. Nxehti i verës është normalisht është argument për neve, e vapa e madhe që si do të jetë për xhenem. Dhe po ashtu edhe ftofti i madh. Thotë pejgamberi sasem që është anku zjarrit të Zotit i saj dhe ka thonë Rabbi ekele ba'di ba'dan. Ka thonë o Zot peho veten. Jam të hongur veten. Edhe i ka atëherë Allahu xhel ja jep dy mundësi që të fryhet dy herë. Një herë kur është vapa e madhe, kur është nxehti i madh edhe kur është ftofti i madh. Prandaj kur është nxehti i madh, kulmi, atëherë dihet që ajo është frymëria e xhenemit. Edhe kur është ftohti më i madh, acari më i madh, është prej frymërisë, atëherë merr frymë xhenemi. Prandaj pejgamberi sa me kët na qartësoi, do thotë që ajo vop është kujtim për ne, po dhe i ftohti është kujtim për ne për sa i përket xhenemi. Për këtë arsye thoshte pejgamberi sa kur ishte nxet, thoshte pejgamberi Allahut kur shtohet nxeti namazin falne, kur të ftohet, sepse nxeti i madh është nga zirja ose është do thot nga vapa e nga zjarri i xhenimit. Do ky nxet i madh që ju e përjetoni është nga zjarri i xhenimit të Allahut azhu xhel. Thoshte Davudi, o Zoti im, unë nuk po kam sabër me bë durim për nxetin e dunjos, nxetin e diellit, e si do të jetë sabri im prej zjarrit të xhenimit tan. Si kujtimi i tretë është ethet, edhe me këtë po e përfundoj. Pejgamberi sa më thotë që ethet janë nga zjarmi i xhenimit, ftohni ato me ujë. Dhe thoshte pejgamberi sa
me një hadith që nuk lejohet për me isha ethet, se njerëzit ankohen nga njëra dhe gjuha e tyre është shqet. Këtë hadith e tregon Musaib apo Ummul Musaib, e cila thot që për ame sesem ka shku të ajo dhe e ka po duke u dridhë, edhe e ka pyti, ka thonë pse po dridhësh, i ka thonë një Rasulullah, ethet Allah mos i bekoft, e i thot për ame sesem mos i shaj ethet, sepse ato i shlyhen gjunahat, i largohen ose i fshin gjunahat e birit ademit, sikur se farka që e largon dryshkun e hekurit. Do thot që ethet që kanë shkak që të pastrohet besimtari nga gjunahat, edhe nuk lejohet do thot për me isha. E ethet janë kujtim sepse janë nga zjarmi i xhehenimit të Allahut azza wa jalla. Kjo ishte për sa i përket kësaj pike, dhe me këtë po e përfundoj edhe këtë pjesë. E me lenë Allahut vazhdojmë ligjëratën e ardhshme për shkaqjet që e fusin njeriu në xhenem, dhe poshtë për shkaqjet që shpëtojnë njeriu nga zjarmi i xhehenimit të Allahut azza wa jalla. E lutem Allahun që Allahu azza wa jalla të na shpëtojë, dhe lutem Allahun që të na ruaj neve, familjarëve tan, fëmijët tan, pasardhësit tan dhe këtë musliman. Wa qulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum walhamdulillahi rabbil alamin. Allahu